njoftimin për vdekjen dhe varrimin e 18 vjeçarit. Po e vendos rreth 50 metra larg vendit ku dyshohet se u rrah për vdekje nga dy persona. Varrimi i Lyzim Feizullahut u bën në orët e pasdites, pa kohë pasi trupin e tij në podojeve solli Instituti i Mjekësisë Ligjore. Ndërsa vdekja e tij dyshohet se erdhi nga dora e njeriu. Sipas familjarëve shërrin në mes të Lyzim Feizullahut dhe dy të miturve, me inicialet A.A dhe E.K, të 17 vjeqar, dy 17 vjeçar. Dyshohet se nisi tek Berberi. Më herët nuk dihet nëse kishin mas marveshje, por për përplasjen të eksalon i floktaris, dy të miturit erdhen t'i qerojnë hesapet një dit më vonë. Me viktimen të miturit u takuan një dit pas zënkës, më 14 janar, rëthores 12 në mesdit. Dushot që 18 djeqari Lulzim Fejzullahu kishtë e në marketin e Lazës dhe me të pasë që dy persona po për e përsilin me një vetur të tipit Gold 6, filloj të njëse dhe të ikë në këtë rrugë. Të njëtit personat e godetën me vetur për kreç para kësa shtëpije dhe e lanë të shtrirë në tokë. Pas kësaj dy të miturit dollën nga vetura. Edhe masi që kanë zuë me kërri kanë hipë, shqipë ka bejzbolit dy persona. Njoni ka zilë, s'kel ma grushta, tjetëri ka zilë, shqipë dheri në Livanosje, kemi dërguëm spital, s'ka pasë, do me dhonë, shaja që të përmirësimit, djede kanë rujetë në ora 3 e 20 pas dite. Fezëllohu të regon se Nipi kishtë mbetur i shtrirë në tokë dhe kafka në kishtë të është Për shkak të rahjes brutalje cilja si ti, dëshmohet edhe në pamjet e kamerave të sigurisë. Ka si jelë shkel ma grushta, deri sa kanë alivanos. Atere ma si që kanë alivanos, kanë si për srati. Shqip ka të bezbolit të në krye, asë i shaj djoli se ka pas trupit, pas në krye. Nuk shkryi ke menjeri, zjakderdi edhe përveshme. Ka, kafka në kresja kanë thyje. Fezullohu thot se pret drejtësi, ndërsa të regon që është kontaktuar nga gjyshi njërit prej të dyshuarve për vrasjen e nipit, por i ka thënë që tash për tash nuk ka që flet me të, pasi që pret fjallin e institucioneve të drejtësis. Radio Televizioni Dukazgjini ka vizituar të dy familjet e të miturve të dyshuar për vrasjen e 18 vjeqarit. Nga s'njëre familje nuk pranuan të flasin para kamerës, për posë që thanë se janë të prekur për nxarjen tragjike. Në ditën që ndodhi rrahja, Lulzimi ishte dërguar për trajtim në ÇKUK, ndërsa dy të dyshuarit për rrahjen e tij ranë në prangat e policisë dhe për ta tashmë ka vendim nga prokuroria. Me urdhër të prokurorit të shtetit, dy të miturit janë ndaluar për shkak të veprës penale, vrasje në tentativ, tashmë vrasje dhe rasti ka filluar të trajtohet në prokurorin themelor në Prishtinë. Brenda afatit ligjor, pranë gjukatës kompetente, prokurori ka kërkuar masën e paraburgimit për të dyshuarit e cila është aprovuar dhe të dyshuarit aktualisht ndodhen në masën e paraburgimit. Pas vdekjes së 18 vjeqarit që pëtrajtohi që një javë në mjekim intensiv në QKUK, me autorizimin e prokurorit të shtetit, policia ka ndryshuar vlerësimin për vrasjen, duke e cilësuar vrasje rëndë. Radio Televizioni Dukazini ka mësuar që njërin nga të dyshuarit për vrasjen e rënd. I me inicialet epic është recidivist, ka qeni dënuar dhe është liruar me kosht.